Publiku, portalet nisën, sigurisht, bënin ato hulumtimet e veta për të zbuluar profilin. Dhe ishte një lajm që e dashura e Klodit është shumë më e re se sa Klodi në moshë, me diferencë të madhe në vite. Funksionojnë këto marrëdhënie? Po, është shumë e çuditshme që sigurisht që popull publiku nuk mund të Sa është diferenca që keni me njëri tjetrin, në qoftë se mund ta Kemi një rreth 24 vjet. 24 vjet diferencë. Por mendoj një gjë, shiko, diferenca, sigurisht që diferenca është limiti i trurit të limituar. Se neve, unë nuk punoj me limite, unë nuk kam mure, nuk kam dritare, po. Unë jam, unë punoj gjithë kohës për të pasur një shoqëri komplet transparente dhe shumë të evoluar. Unë nuk merrem me banalitetin e dimensionit të, të, të diferencës. Sepse, po të merrem me diferencat, do krijojmë vetëm mure dhe nuk do arrijmë kurrë në një, në një, në një, pra, ë, kjo është lufta ime. Lufta ime është që unë gjithmonë të shkoj aty ku tjerët nuk të shkojnë. Mhm. Edhe kjo e, histori dashurie është një histori e rëndësishme, nuk është playboying, alright? Dhe um, çfarëdo gjëje, edhe sikur 45.000 vjet diferencë të kishte. Histori është shumë e rëndësishme historia mes njerëzve. Ah. Dhe ne jemi artistë, jemi kreativ, punojmë bashkë dhe ndërtojmë projekte që publiku së shpejti do shohë.